Do me thënë të ketë falë Zoti me tanë të rregullt. Do me thënë të ish me kam, me dur, me sy, me menje funksionale, me gjithçka. Edhe të bish në depresion? Si është, ki ma shpjegoni pak ju. E kuptojmë ata që është në karrocë. Dhe s'mundet me lëviz. Ata e kuptojmë. Ka pas një aksident. Ti si je me tona të mirë të Zotit, Kam ra në depresion si viktimë, dështak je. Dështak je. Çfarë do thoja që është në karrocë? Vini ju tashit psikologët e tjerë që fillojnë me komente ju këtu, gjasma, jo e don me të mirë, jo do të mi thënë llafe të mira, jo, troq, tak, dështak je. Çu futu n'fitness. A do të ta, ta tregojmë zgjidhjen? Zgjidhja është futu n'fitness. Futu n'fitness, sikur sikur kalojnë nga vujtja gjithë tjerë. A do marrë diçka, do marrë diçka ti pa vujtje. Puna ju që bjenim, ju që bjenim depresion. Ju jeni që tipa si i keni pas gjonat gati, ose jeni marrë me alkohol, keni pi alkohol shumë, ose keni dal, keni hup grun, grun, si keni dhënë rëndësi, keni hup dashnoren, ose e, fijumen, ose grunën, dashuren, e keni hup. Si keni dhënë rëndësi, mjeti jeni marrë me budalliqe. Keni, keni, keni zgjedh gjithmonë gjanë e letë, gjanë e kollajt. Ose ju ka bo gati nana, baba gjanat, ose vllai, edhe ju keni nejtë si princeshat. Tash si ju kanë ra përgjegjësi në trup, në trup keni ra depresion ju. Edhe si doni mi thënë gjëra troq. E vërteta është si thika e operacionit. Pra, të pret. Po, është ajo thik që ty është të të pret trupin, është të nxjerr smunjen jashtë, edhe e tu myll edhe e tu kuru. Po është ajo thika. Edhe e vërteta është si thika, të lëndon, të vret. Pra ne vëllafët e mia ju vrasin. Ju që komentoni për komente. Ti je dështak nëse i ke tona gjanat në rregull. Nëse kam, ti ka falë Zoti në rregull. Ke një menje funksionale të rregullt, je gjithçka në rregull. Ti për mu je dështak, edhe me të pas afër, me të pas afër ti ose të baj njeri, ose të fus mazi në depresion edhe të del fare krejt. E kupton? Këto e kam për meshkujt si i keni i keni i keni jetën në rregull, keni kam me durt, që shkoni në fitness, mbeturina, edhe Ringjallini pak, si i morëm qafë edhe gratë tuja, edhe motrat tuja, edhe familjen tuja, edhe nënën tuja, edhe për çast ngele si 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 barbona. Kupton? Çfarë fitness, mbeturina, dështa. Arsyeja, edhe arsyeja se pse njerëzit bien depresion, se rrethohen me njerëz si si o thujnë vërtetën. Rrethohen me ato, me ato, me ato psikolog që e kanë marrë, e kanë ata patentën e AliExpressit, kanë ata psikolog, ato patentë, ata diplome AliExpressit, të Temus, që e kanë marrë edhe gjasë jo dhanë kështu, jo, jo, me jo, jo, troq, tak, ti je dështak, që më kam, më kam, qa është? Ka psikolog mirë, ka psikolog këqij, ka psikolog që i ka mësu jeta, ka psikolog që i ka mësu vetëm me, e, nuk mësohet noti të lexu për ta, noti mësohet, kur shkon vetë, kur e merr vetë përgjegjësinë.